Prapë, nesër nuk hynë në fuqi reguloria që ndalën dinarin. Nesër hynë në fuqi reguloria e bankës qëndrore që regulon transakcionet me parat të gatshme. Nga nesër, nuk mundesh me importu para në Republikën e Kosovës në qoftë se nuk e licencë nga banka qëndrore që të lejon transportin e parave. Nga nesër, nuk mundesh të eksportosh para pa që e licencuar nga banka. Donc, këto regula hynë në fuqi nga nesër. Regulore bankës qëndrore nuk fletë për përdorimin ose jo të dinarit, as të lekut, as të kores, monedës e kores jugut. Nuk përmend, sepse banka qëndrore i regulon vetëm valutën e Republikës e Kosovës. Valuta e Republikës e Kosovës është euro. Ne kemi monedën më të fuqishme në botë që e përdorin. Bashkimi Evropian është në anën e euros, nuk është në anën e dinarit. Donc, tjeni të bindur që ne jemi bashkë me Bashkimin Evropian, Bashkimi Evropian është bashkë me ne në këtë rrugëtim, por ata janë të interesuar që ky tranzicion të kaloj sa më lehtë, e ne jemi të interesuar që të kaloj sa më lehtë. Nuk jemi interesuar që asnjë qytetar të hasë në vështirësi të panevojshme gjatë kësaj faze. Ajo që ne po themi është që një pjesë e saj, e cila mund të ketë impakt në tek qytetarët të cilët kanë pranuar pagesa, ajo pjesë nuk do të përcillet me penalizime, siç do duhet të vepronte Qeveria e Republikës së Kosovës, por kjo do të zëvendësohet me informime, edukime të masave, edhe me biseda mes Bankës Qendrore, shpresoj të Republikës së Kosovës dhe Bankës Qendrore të Republikës së Serbisë, për gjendjen e mekanizmit për transfer transparent të mjeteve. Građani na ovakvu situaciju nisu pripremljeni na vreme i to će da izazove veliku humanitarnu katastrofu. Mlađi će po običaju da se snađe, to je u našem mentalitetu, a šta ćemo sa ljudima koji su primili, koji primaju socijalna davanja i kojima su poštari donosili na vrata. To će stvarno da izazove veliku humanitarnu i naš narod je obezglavljen i nalazi se u velikoj apatiji. Nažalost, još jedna u nizu odluka koje direktno pogađaju građane, naravno, poput prethodnih odluka, jedna se odnosila naravno ranije na tablice, na putna dokumenta, potom su bile neke druge teme, međutim, ovo sada čini se da poprima jedan novi oblik, jer će u velikoj meri pogoditi ne samo građane, nego i sve one institucije koje su vezane za finansijski sistem Republike Srbije.